Përshëndetje, mirë se keni ardhur në matematikën e klasës së katërt. Temat mësimore që do të studiojmë sot janë njësitë standarde të matjes së gjatësisë, kilometër, metër dhe centimetër, dhe ushtrime për llogaritjen e distancave me njësitë standarde. Vëreni fotot e paraqitura në ekran. Të gjitha këto kanë një element të përbashkët. Në rastin e parë, çfarë vëzhgojmë? Po bëjmë matjen e gjatësisë së tryezës me pëllëmb. Në rastin e dytë, po bëjmë një veprimtari matjeje me shtrirjen e krahëve. Në foton e tretë, vërejmë që po matim me anë të këmbëve. Dhe në foton e tjetër, shohim një veprimtari matje me hapa. Kjo zakonisht ndodh kur ne duam të luajmë në një mjedis të hapur jashtë dhe duam të ndajmë fushën e lojës në dy pjesë për të luajtur në dy skuadra dhe përdorim hapa tan për të ndarë fushën në këtë mënyrë. Në të gjitha rastet e përbashkëta ishte sepse këto ishin njësi matëse jo standarde. Shpeshherë na ndodh që ta kemi praktike për të matur gjatësitë dhe distancat në këtë mënyrë, por nëse përdorim pëllëmbën time dhe pëllëmbën tuaj, patjetër që gjatësia e tryezës nuk do të na dilte me të njëjtën numër pëllëmbësh, sepse pëllëmba ime është më e madhe se pëllëmba tuaja. Për këtë ne përdorim mjete që na ndihmojnë për të bërë matje të sakta. Mjeti që do të shihni tani është shumë i njohur për ju. Të gjithë e kemi në kompletin e sendeve tona shkollore. Kjo është një vizore. Vizoren e kemi përdorur për të matur në centimetër dhe në milimetër. Pra, me anë të këtij mjeti ne bëjmë matje të sakta me anë të këtyre njësive, centimetër dhe milimetër. Vini re klapën e kuqe që nxori mësuesja. Klapa sipër tregon 1 cm, por 1 cm është i ndarë në ndarje më të vogla, të cilat janë milimetrat. Lidhja që ka centimetri me milimetrin është ky. 1 cm është i barabartë me 10 mm. Pra brenda 1 cm, kjo është e njohur tashmë për ju, ne kemi 10 në ndarje të vogla që përfaqësojnë 1 mm. Nga ana tjetër, milimetri vetë, pra kjo ndarje e vogël këtu, është 1/10 e centimetrit. Dhe kur ju shikoni thyesën 1/10, çfarë ju kujtohet? Sa po keni studiuar thyesat dhjetore, nga të cilat ne përftojmë numrat dhjetor. Dhe 1/10 e centimetrit mund të paraqesim ndryshe si 0.1 centimetr. Pra 1 mm është i barabart me 0.1 centimetr. Për të kryer matje të sakta, ju rikujtoj një këshill. Kur ne duam të bëjmë matje, si në rastin e kaçavidës, sigurohemi që skaji fillestar të jetë në vijën 0 të vizores. Pastaj shikojmë ku mbërrin skaji tjetër dhe llogarisim. Kaçavida është e gjatë 7 cm. Le të kalojmë në figurat e tjera. Vërejmë këto pamje. Çfarë kemi këtu? Kemi 1 metër shirit, është një mjet shumë i njohur për ne, e kemi të gjithë në shtëpi tonë dhe sidomos nga rrobaçepsit përdoret shumë. Kemi 1 metër metalik, si ai që përdorin muratorët ndoshta, dhe 1 metër shirit të papërkullshëm. Ndoshta kur vemi të blejmë metrazhe për të bërë bulesa, vërejmë që ajo shitësia ka 1 metër prej drurit të papërkullshëm dhe vendos mbi të copën për të matur gjatësinë që ne duam të marrim. Kur ne përdorim fjalën metër, kemi parasysh dy gjëra. Me fjalën metër nënkuptojmë mjetin që përdorim për të bërë matje të gjatësive, por me fjalën metër ne nënkuptojmë edhe njësin standarde me të cilën matim gjatësinë. Pra metri është edhe njësia themelore për matjen e gjatësisë. Sot do të shikojmë më nga afër pikërisht këto njësi të matjes së gjatësisë. Pra siç tha, njësia bazë për matjen e gjatësisë është metri dhe e kemi këtu në qendër, edhe shënohet me simbolin m. Poshtë metrit vini re janë decimetri, centimetri, milimetri. Këto tre njësi janë nën fisha të metrit. Pra janë njësi më të vogla se metri dhe shënohen praktikisht decimetri me simbolin dm, centimetri me simbolin cm dhe milimetri me simbolin mm. Këto njësi të matjes së gjatësisë i përdorim për të matur gjatësi të vogla.
Po të vini re, në pjesën sipër metrit, ne kemi shumë fishat e metrit, pra njësi që janë më të mëdha se metri. Mësuesja kilometrin e ka vendosur pak në largësi nga metri, sepse përpara se të shkojmë te kilometri, janë dhe dy njësi të tjera, që është dekametri dhe hektometri, por të cilat ju do t'i studioni në klasat më të larta. Kilometrin ne e përdorim për matjen e gjatësive të mëdha. Na ndodh shpesh të përshkruajmë rrugë nga njëri qytet në tjetrin dhe për të përshkruar distancat ose për të treguar distancat midis qyteteve, ne përdorim kilometrin. Doja t'ju të rishja vëmendjen të kjo lidhje që kanë njësit e gjatësisë. Unë kam vendosur t'i paraqis në këtë shkallë dhe mbase mund të duket pak e frikshme kur e shikoni kështu, po shumë praktike. Le të zbulojmë së bashku se si do të na ndihmojë kjo shkalla që na tregon lidhjen e njësive të gjatësisë për të punuar më mirë me këto njësi matëse. Pra tham që në qendër është metri si njësia bazë për matjen e gjatësisë. Poshtë metrit, pra teksa zbresim në përshkallë, kemi nën fishat e tij, që janë decimetër, centimetër dhe milimetër. Një metër është i barabart me 10 decimetër. Një decimetër është i barabart me 10 centimetër dhe një centimetër është i barabart me 10 milimetër. Si për metrit, ne kemi shumë fishat e ti, që janë dekametri, hektometri dhe kilometri. Si që mund të shikoni dhe nga shigjetat, njësit e gjatësis kalojnë nga njërat e tjetra me nga 10. Pra, një metër ka 10 decimetër, një decimetër ka 10 centimetër e kështu me radhë. Teksa zhvendosemi nga njësit më të mëdha për t'i kthyer në njësi më të vogla, vini re, shigjeta na thotë që duhet të kryejmë shumë zime. Kur ka përcejmë dy shkallë, pra kur ka përcejmë dy njësi nga metri për të kthyer në decimetër e mëtej në centimetër, shikoni, 10 herë 10, do të bëjmë dy kapërcime, pra kalojmë me 100. Një metër është i barabart me 100 centimetër. Nga ana tjetër, kur ne duam të bëjmë kthime njësish nga njësi më të vogla, në njësi më të mëdha, të cilat i përmbajnë ato, ne do të kryejmë veprimin e pjestimit. Dhe ja, tek e kemi të paraqitur me shigjetën. Po le të arsyetojmë pse do të bëjmë kështu. Të marrim njësi të njohura për ju, milimetri. Si tham pak më lartë, milimetri, çpjesë e centimetrit është? 1 milimetër është 1/10 e 1 centimetri dhe për të kthyer milimetrat në centimetra ne do të pjestojmë me 10. Teksa ka përcejmë një shkallë, pjestojmë me 10. Kur kalojmë dy njësi, pjestojmë me 100. Kur do të kthejmë tre njësi, pjestojmë me 1000 e kështu me radhë. Pra, le të vazhdojmë të praktikohemi duke patur parasysh tabelën që sapo ju prezentova, pra shkallën që tregon lidhjen që kanë njësit e gjatësisë me njëra tjetrën, dhe le të ushtrohemi së bashku se si do të kthejmë këto njësi nga njëra tek tjetra. Pra unë ju sugjeroj që dhe ju ta ndërtoni shkallën që tregon lidhjen e njësive, mund ta bëni në formën e shkallës si e kam paraqitur unë, po mund t'i vendosni njësit edhe në rend horizontal. Le të shikojmë së bashku. Pra siç thamë edhe pak më lart, 1 metër, ja ku e kemi. Me sa decimetër është i barabartë? Shikoni teksa zbresim një shkallë dhe po kthejmë një njësi më të madhe në njësi më të vogël. Pra na duhet të shumëzojmë me sa? Me 10. 1 metër është i barabartë me 10 decimetër. Po 1 decimetër? 1 decimetër duhet ta kthejmë në centimetër. Atëherë çfarë do të bëjmë? Zbresim sërish një shkallë, pra nga njësia më e madhe e kthejmë në njësinë më të vogël në mënyrë duke bërë kalimin në mënyrë të njëpasnjëshme, shumëzojmë me 10 dhe 1 decimetër është i barabartë me 10 centimetër. Kurse 1 centimetër është i barabartë me 10 milimetër. Le të shikojmë edhe disa raste të tjera dhe ju do të vazhdojni të ushtroheni duke kuptuar se sa shumë ka për t'ju ndihmuar tabela me shkallët që tregon lidhjen e njësive matëse të gjatësisë. 1 metër duhet ta kthejmë në centimetër. Ja ku jemi. Pra,
1 metër, do ta kthejmë në centimetër, shikoni sa ka përcime do bëjmë. 10 herë 10, pra me 100. 1 metër është i barabartë me 100 centimetër. Dhe ky është një informacion jo krejt i panjohur për ju, sepse ju e keni studuar dhe në klasën e 3 këtë dhe e dini që 1 metër është i barabartë me 100 centimetër. Po 1 decimetër. Me sa milimetër është i barabartë? 1 decimetër edhe këtu vëmre do të kthejmë njësin më të madhe në njësi më të vogël, pra do të shumëzojmë, po me sa? 10 herë 10, pra me 100. 1 decimetër është i barabartë me 100 milimetër. 1 metër, pra njësia themelore, njësia baze matjes së gjatësisë, do ta kthejmë në milimetër. Sa milimetër ka 1 metër? Le të bëjmë kthimin duke kapërcyer 10 nga 10 në përshkallë. Pra zbresim të decimetri 10, herë 10, 100, herë 10, 1000. Pra 1 metër shumëzohet me 1000 që të kthehet në milimetër. Dhe siç mund ta bëreni edhe këtu, 1 metër është i barabartë me 1000 milimetër. Po 1 kilometër, me sa metër është i barabartë? Ja ku e kemi kilometrin. Është njësia më e madhe që do të përdorim gjatë klasës e 4 për të matur distancat. Dhe 1 metër, shikojni pak, nga njësia më e madhe do të kthej, do ta kalojmë në njësinë më të vogël në metër, dhe çfarë veprimi do të bëjmë? Do të shumëzojmë. Po me sa? 10, 100, 1000. 1 kilometër është i barabartë me 1000 metër. Le të bëjmë tani, ose le të shikojmë lidhjen që kanë njësitë më të vogla me njësitë më të mëdha. Le të shikojmë 1 milimetër. Mes çpjesë centimetrit është? I besoj që e kujtoni të gjithë vizoren. 1 milimetër është 1/10 e 1 centimetri. Dhe ja ku e kemi, pra si thamë dhe më lart, thyesa dhjetore 1/10 mund të shprehet si numëror dhjetor 0.1 centimetër. Por për të bërë këtë kthim, pra për të kthyer milimetrat në centimetra, duhet të pjestojmë me sa? Me 10. Janë vetëm një shkallë larg nga njëri tjetri. 1 centimetër është 1/10 e decimetrit dhe është i barabartë me 0.1 decimetër dhe për të kthyer centimetrin në decimetër pjestojmë sërish me 10. 1 centimetër, pra ja ku jemi. Me sa metër është i barabartë? Ne thamë që 1 centimetër është 1/100 e metrit dhe ja ku e kemi. 1 centimetër është e barabartë me 1/100 e metrit. Dhe e kthejmë thyesën dhjetore, ju dini ta bëni tashmë këtë, në numër dhjetor është e barabartë me 0.01 metër. Shikojmë edhe të paraqitur këtu tek vizorja. Pra çfarë kemi? Kemi 10 cm që janë 1 decimetër. Ja ku e kemi? 10 cm janë 1 decimetër. Dhe në ndarjet e tjera që janë, si shtam, decimetri, centimetri dhe milimetri. Le të ushtrohemi tani në zgjedhjen e njësive të përshtatshme për të bërë matjet që na shpesh na nevojiten në jetën tonë të përditshme. Kur unë dua të mat gjatësinë e një libri, cila njësi është praktike për të përdorur? Besoj që ju e keni gjetur paralelisht me mua dhe është centimetri. Ne matim gjatësinë e një libri me centimetër. Po gjatësinë e një gome, cilën njësi do të përdorim për ta matur? Do të përdorim centimetrin. Për të matur gjatësinë e tabelës, do të përdorim, siç mund ta vini re, metrin. Por nëse na duhet të bëjmë matjen e majës së lapsit, ajo maja e hollë dhe e vogël e lapsit, cilën njësi matëse do të përdorim? Do të përdorim patjetër milimetrin. Kur duam të matim lartësinë e një dere, përdorim metrin. Për të matur gjatësinë e gërshërve, çfarë do të përdorim? Do të përdorim centimetrin, apo jo? Po për të matur lartësinë e një dhome, lartësinë e dhomës suaj, cila është njësia e përshtatshme që do të përdorim, është patjetër që dhe ju e keni gjetur është metri. Le të shikojmë disa situata që ju i keni dhe në libra tuaj. Kemi situatën e dy bashkëmoshatarëve tuaj që janë Albani dhe Dea. Ata përshkruajnë çdo ditë, përshkojnë çdo ditë rrugën nga shtëpia
në shkollë dhe ja situata çfarë na thot. Albani dhe Dea ecin çdo ditë rreth 315 çfarë për të shkuar në shkollë. Ja shtëpia dhe rruga që bëjnë drejt shkollës, janë dy fëmijë të vegjël, e bëjnë çdo ditë në këmbë këtë distancë, çfarë është praktike që të themi. 315 metër, pra ata e kanë relativisht afër shkollën dhe e përshkruajnë këtë distancë në këmbë. Kalojmë në një situatë tjetër. Kemi një distancë më të gjatë tani. Babai Altinit udhëtoi 63 me makinë për të shkuar nga qyteti i tij në qytetin tjetër. Pra, babai Altinit është nisur nga qyteti i vet, ka përshkuar rrugën derisa ka mbritur në qytetin tjetër. Distanca midis qyteteve, si tham, me çfarë matet, me cilën njësi matës e të gjatësisë. Besoj që tashmë keni gjetur dhe ju që ai udhëtoi 63 kilometër. Pra, njësia që përdorim është kilometri. Kalojmë dhe në një veprimtari tjetër. Do të matim segmentin AB. Rikujtojmë edhe një herë çfarë tham kur matim një segment, cila ishte rregulla bazë. Kujdes që të vendosim skajin e parë të segmentit, në rastin ton skajna, në vijën 0 të vizores. Dhe shikojmë ku mbërrin skaji B i segmentit, mbërrin tek numri 4 që na tregon 4 cm. Dhe themi që segmenti AB është i barabart me 4 cm. Dhe ju rikujtoj si shënohet segmenti. Shënohet me dy shkronja të mëdha brenda kllapave katrore. Kalojmë tani, pasi kemi bërë matjen e segmentit AB, kalojmë në kërkesën e ushtrimit B. Në thuhet, vizatoj një segment 1 cm e 3 mm më të gjatë se segmenti AB. Pra sa do të jetë segmenti CD, pra segmenti i dytë që do të vizatojmë? Kërkesa na thot 1 cm, pra do të spostojmë edhe 1 cm e 3 mm më të gjatë se segmenti AB. Dhe segmenti CD, siç mund edhe ta keni vënë re, do të jetë i gjatë 5 cm e 3 mm. Leta shikojmë të paraqitur. Ja, pra ku e kemi segmentin CD, i cili është 1 cm e 3 mm më i gjatë se segmenti AB. Kalojmë tani në kërkesën C. Vizato një segment 6 mm më të shkurtër se segmenti AB. Pra po i referohemi segmentit fillestar, segmentit AB. Duhet të jetë 6 mm më i shkurtër. Atëherë, nga 4 cm që është segmenti AB, do të zbresim 6 mm në të majtë, pra do të jetë më i shkurtër, dhe segmenti që do të vizatojmë, segmenti MN, do të jetë 3 cm e 4 mm. Ja se që mund të shikoni të paraqitur edhe të vizatuar. Ja ku e kemi. 3 cm e 4 mm. Le të plotësojmë së bashku këto barazime. Në këtë rast, me këtë ushtrim do t'ju lë që ju të mendoni dhe të punoni, do t'ju lëkohen e mjaftushme që ju është sikur të jeni në klasë, ndoshta mund të merrni dhe pak shënime dhe t'i gjeni dhe pastaj kontrolloni përgjigjet e mësueses për të verifikuar nëse i keni zgjidhur sakt dhe nëse i keni kuptuar lidhjen që kanë njësitë e gjatësisë me njëra tjetrën. Na duhet të kthejmë 4 metër në centimetër, pra 4 metër në centimetër. Si tham, për të kthyer njësitë më të mëdha në njësi më të vogla, do të shumëzojmë. Po me sa? Metri. Me sa do të shumëzohet për të kthyer në centimetër? 1 metër është i barabartë me 100 centimetër, pra 10 her 10 shumëzojmë me 100 dhe ja ku e kemi, 4 metër është i barabartë me 400 centimetër. Besoj që të njëjti rezultat keni patur edhe ju në shtëpitë tuaja. Tani, le të kthejmë, 3 km do t'i paraqesim në metër. Pra ja ku jemi kilometrit, do t'a kthejmë në metër. 1 km është i barabartë me 1000 metër. Vini re, mos haroni, 10, her 10, 100, her 10, 1000. 3 km shumëzojmë me 1000, me sa është e barabartë? Me 3000 metër. Po 5 decimetër. Me sa centimetra janë të barabarta? Ja ku jemi, në ndihmon shkalla, gjithmonë përpiquni ta ndërtoni se ka qenë shumë praktike përdorimi i shkallës që tregon lidhjen e njësive të matës e të gjatësisë dhe nuk do ta keni fare problem për të bërë kthime nga njëra njësi te tjetra. Pra le të kalojmë.
5 decimetër, morë dekone mjaftushme, kështu që ju e keni këthyrë tashmë, besoj, e shumëzoj me 10 dhe është 50 cm. Po 2 cm, me sa milimetër është e barabartë, pra cm-in zbresim, pra nga njësi me e madhe, kthejmë në njësi me të vogël, me sa do ta shumëzojmë, po ka përzejmë një shkallë, shumëzojmë me 10, 2 cm, herë 10 është e barabartë me 20 mm. Po 6 metër, me sa decimetër është e barabartë, shkojmë te metri, do ta kthejmë në decimetër, shumëzojmë, me sa? Me 10. 6 herë 10, 6 metër është e barabartë me 60 decimetër. Le të kalojmë tani në ushtrimin e radhës. 60 decimetër do t'i kthejmë në metër. E shikoni që janë të paraqitur edhe me ngjyrë, sepse kemi një ndryshim këtu. Në këtë rast, decimetrin do ta kthejmë në metër. Pra, njësin më të vogël do ta kthejmë në njësi më të madhe. Çfarë do të bëjmë? Shikoni shigjetën. Do të pjestojmë. Me sa? Sa shkallë ka përci? Një, sepse decimetri është 1/10 e metrit. Dhe bëjmë pjestimin. 60 decimetër. Pjestim për 10 është e barabartë me 6 metër. Po 200 cm. Me sa metër janë të barabartë? Pra ja ku jemi? Centimetrin, do ta kthejmë në metër, njësin më të vogël në njësin më të madhe. Çfarë bëjmë? Pjestojmë siç e tham, me sa? 10. Herë 10, 100, pra do të pjestojmë me 100. 200 cm, pjestim për 100 është e barabartë me 2 metër. Kalojmë tani edhe në grupin e fundit të ushtrimeve. Vini re, këtu i kemi njësi të përzjera. Në rastin e parë kemi 7 metër e 3 decimetër, do t'i kthejmë në decimetër. Tashmë një pjesë e kemi në decimetër. Na duhet të kthejmë 7 metër në decimetër. 7 metër, i referohemi përsëri tabelës, sa të bëhet edhe më e lehtë për ta kujtuar. 7 metër për ta kthyer në decimetër, shumëzoj me 10, 70 plus 3 decimetër i kemi, atëherë janë të barabartë me 73 decimetër. Po 2 cm e 5 mm. Për t'i kthyer në milimetër, si do të veprojmë? Njërën pjesë tashmë kemi në milimetër. Duhet të kthejmë 2 cm në milimetër. Ne e dim, 1 cm është i barabartë me 10 mm, po 2. 2 herë 10 me 20 plus 5 mm që i kemi është e barabartë me 25 mm. Kalojmë në rastin tjetër. 6 km e 7 metër do të kthejmë në metër. Pra i kemi të dyja njësit të përzjera këtu. Kemi kilometër dhe metër. Metrin tashme e kemi të paraqitur. Na duhet të kthejmë kilometrin në metër. Si do të bëjmë? Shikoni me kujdes, edhe pse jam e sigur që ju e mbani mend, kilometri që të kthehet në metër, duhet të shumëzohet me 1000. Dhe bëjmë shumëzimin. 6 herë 1000, 6000, plus 7 metër, 6007 metër. Besoj që ky ishte rezultati edhe për ju. 9 decimetër e 8 mm. Do t'i kthejmë në milimetër. Atëherë 8 mm tashmë i kemi, 9 decimetër, për t'i kthyer 9 decimetër në milimetër, decimetri në milimetër, me sa do të shumëzojmë? Me 100 dhe kryejmë shumëzimin së bashku. 9 herë 100, 900 plus 8, 908 mm. 8 decimetër e 1 cm ushtrimi i fundit. Do ta kthejmë në centimetër. Atëherë 8 decimetër, sa centimetra janë? Ne thamë që 1 decimetër ka 10 centimetra. Përmban 10 centimetra brenda. Po 8, 8 herë 10, 80 plus 1, 81 cm. Uroj që dhe ju t'i keni nxjerr këto rezultate një lloj si kjo që diskutuam së bashku. Për detyrë shtëpie. Do të plotësoni ushtrimet që keni në fletoren e punës, por përveç kësaj, po ju lë këshillën që të ndërtoni dhe ju shkallën që tregon lidhjen e njësive matës e të gjatësisë me njëra tjetrën dhe mos haroni, teksa kthejmë njësi më të mëdha në njësi më të vogla, shumëzojmë e kur kthejmë njësi më të vogla në njësi më të mëdha, bëjmë veprimin e kundërt, pjestimin. Kjo ishte ora e parë e mësimit për matjen e gjatësive nga unë dhe do të takohemi sërish orën e ardhshme. Faleminderit që më ndoqët.